Men jo koncert gala të këngëtarës së operës me famë botërore Elina Garançan nga Letonia, në shoqëri të orkestrës së operës dhe baletit të Maqedonisë, mbrëmë u hap festivalit tradicional ndërkombëtar Vera e Ohrit në teatrin antik. Presidenti i vendit Gjorgji Ivanov në fjalimin e tij me rastin e hapjes së këtij edicionit të 56, theksoi se stuhia në të cilën jeton vendi do të kalojë dhe do të dalë drita për të cilën, siç tha ai, të gjithë kemi mallë. Kjo rreze e artit na çon drejt asaj që është fshehur pas rreve, e kjo është burimi i përjetshëm i dritës dhe jetës, më shumë se 11 shekuj më parë, pikërisht nga ky vend, Shën Kliment i Ohrit, na inkurajoi të agarojmë për mirësi, sepse bukuria është vetëm një emër tjetër për mirësi. Dirigenti maestro Sasha Nikolovski, Gjumar, tha se për të gjithë pjesëmarrësit frymëzim është Ohri i lashtë. Jemi të detyruar t'ua transmetojmë diturinë tonë pasardhësve tanë, e ata pastaj pasardhësve të tyre. Ndërkaq, mbi të gjitha, ato shkronja për t'u shëndruar në mendim, me gjitha të duhet të fisnikërohen me intonacion, kurse e njëjtë është edhe muzika. Në këtë edicion të këtij festivali janë paraparë mbi 50 ngjarje muzikore, 9 shfaqje teatrale, 5 ekspozita dhe 8 projekte të filmave. Ndërsa pjesëmarrës janë gjithsej 800 artistë dhe autorë nga 18 vende të botës.